Shqipe na dha njani 77 trilion për sekund. Parameno shqipe, ha? 77 Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhët në video e re. Sot jena prapë shqipe me këtë lojnë Bia Brainrot. Kena ofër 1 trilion pare, kështu që me ba qëto speedin qëto. Kena nëjse tjetër me ba. Jo. Free rollin e kena shqipe edhe 3 minuta. Nëse keni pa videon e kalume, kena marrë shumë brainrota për këti free rollit këtu. Sa duhet për rebirth, mujna me ba, se dja me ba shpe. Se dja i humna parët. Po i hubmi, i hubmi parët. Kështu që me ba sa të mujna këta. Edhe masanej prit tasha me i ba qëto brainrota, cila është ma i fort. Me ba këtë sekretin, sa të mujna. 600 milion për sekund. Sot desh me ba be këta, qëta u desh me ba. Mas be. S'ka lidhje shqipe. E bojna rebirth. Ah, s'u desh me ba be. Unë i bana kurse me shku, po e bana gabim shqipe rebirth. S'ka lidhje prap ne i mbledhmi parët. Hajde me ba pak speedin. Hajde, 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 hajde. Hajde me shku tash, hajde. Ku mbetëm rendin e kalum, hiç se di shpe, ja. Mbetëm te Foltini, po. Tash jena te ki ke kalusi shpe. U, legendari. A, qëki ka naj fort shpe. 54.000 për sekund legendari shpe. Ku me vnu qëtu? U, tash me ban këta upgrade. Ta shofmi sa na i ban. S'mujna ma. 28 milion për sekund. Jo keq shpe. Kështu që ta bëjmë edhe pak speedin. A mujna me ba nja 5. Edhe ta shofmi a mujna me i këti kajlosit. Ikëm shpe. Mbritëm te krik, si e pa emnin, Krik Craft. Hajde ta shohim këtu çfarë ka. Mythiki shpe që ma i forti. Hajde, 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 hajde. Ikëm, ikëm. Mujna me ba rebirth, me e ba rebirth shpe. Po bojna rebirth, prit nërë mjarë që qëto parët sa i kena. Mirë është, e bojna rebirth. Dhe i marrë mi, a, dhe parët të bëna humbu, no? Ja... Edhe ki i fort shpe mythic është. Po jo ma i fort se ki Los Tralaleritos. Ha me shku me ba pak upgrade speedin shpe dhe me shku. Na duhet be ala speedin prit. Edhe sa. Na duhet edhe naj sekret shpe për me ba ma shumë. A kena free rollin? Oh, free rolli. Hajde shpe. Hajde inshallah po kena fat. Hajde, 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 hajde. Hajde. Ah, por baloni luli loli. Ja, be kjo është legendari, sa di. Po, s'ban shumë ky. Ta shohim sa para na bani ky. 150 milion besoj se i bajna. Sa na u dufshin. A uaj për pak sa një ato i ba. Edhe pak mi marr. Tash është shpe tash mundja me ik qaty krit craftit. Hajde. U, pse po na mor ky? Oj. Ka në një të fort be. Sa ma me keni 11.000, thashtë 100.000. Qëket me marrë ma i fort i shpe. Mos shkojna me dur thatë njën atje. Të e vënojmë qëtu. Këna marrë një gift. Mi shit veç qëta se S'po na dohen Ta vaj pak upgrade qëta Ose qëta në herë prit 57 milion U, shumë i fort është bash Milan me na ba pare pak. Edhe me shku, na me shku me marrë naj set tash. Prit be pse s'mujna me kalu be atë. Hiç s'e di shpe pse s'mujna me kalu. Hajde tash e kena 140. U, e kalum edhe atë këtë craftin shpe. Çfarë ka? U, 400.000. 100.000. 400.000 për sekund. Mythic shpe gold është. Këtë bëse kur e bëjna level është bëhet shumë i fort. Hajde, më mbledh pak pare qëtu. Hajde, hajde, hajde. Edhe po bëjna upgrade. U, ka dal një event candy më duket. 67 milion po na i bon. Mirë është sa shkeq. Mi marr pak parët. O muna me ba naj... Me ba shu pak. Muna me ba rebirth. Ta shofim me ba rebirth. Kush na kapi be tash? Se be ky tash Në herë ma të shpejt jena, në herë ma të ngadalë shpe. Po di çfarë është tu ba. S'ka 69.000 për sekund. Me ba rebirth se. Ta bëjmë pak upgrade qëto speedin se shumë nga dalin atë të vrapushme. Me prit pak për pare, shpe me ba ma shumë pare edhe ta shofim ja më në bëjmë speedin ma shumë se pare. I kena ba shqipe 1 trilion pare. Tash ta shofmi sa mujna me ba. U, shumë ka zonë me lali pare. 149 jena të qu shpe. Shpejtësinë e kena 189. 49, 89, nuk e di sa ke. U, brainrot gold shpe këto. Prejt, a, që ki shumë i fort. 300.000 për sekund, shpe, a. Hajde me ba upgrade. Me marrë pak pare dhe bëjmë bëjmë upgrade sa të mujna. 97 milion. Sa shkeq po ma i dobt shpe se Ki sekreti, sekreti është shumë i fort. Sa level është ki 38, ki është 38 edhe kish. Po prapë shpe ki shumë ma i fort është sekreti. U, free rollin e kena. Hajde, hajde me bismillah shpe. Hajde, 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 hajde. Ha, çfarë është pak? Ja, vesh shpe çfarë na ka ra 200 për sekund, kis hiq s'na duhet. 149 jena të qu. U, Gjandeli na ka marrë. Kam bë këtu ma larg kem. Se do ishpe. Atje kanë këtë Brainrot Golda këtu s'po janë kajt. Qëto me marrë 300.000. Cillin me hek. Qëto? Mi marrë parët. About 150 rebirthi poshtë. Prit me ba qështu. 150 tash e bëjna edhe, edhe rebirth. O, po bëjna pak upgrade edhe bazën. S'muj kim me ba max. Hajde me ba upgrade. Tash muna me ba rebirth. E bam rebirth. Me prit pak për pare shpe dhe bëjmë upgrade. Shqipe na dha njani 77 trilion për sekund. Parameno shqipe, ha? 77 trilion. O, ja, ja, shqipe sa pare po na bon. O, ja na ba të fort tash shqipe. Prit me shku me ba speedin. Edhe me ba sa të mujna rebirth. I kena ba shqipe 16 rebirtha, speedin e kena 200. Tash ta shohmi çfarë mujna me ba shqipe. Ajde, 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 ku mujna me shku. U, për pak në fund shqipe, ha. Po, shqipe. Cilin me marrë, be. Qëta shqipe. Ik, ik, ik. Tash me e bon shpe edhe pak speedin. Nëse do një videon tjetër, bëfna ma i fort i shpe këtë lojë. Edhe nëse do një shkoni në koment, lujna bashkë shpe. Ju jap naj brain rot nëse jeni ma të dobët se unë. Kështu që ta bëjmë pak level qëta. Sa të mujna me bë. 500 bilion për sekundë shpe. Po, po, ma kish, po, shumë, shumë i fort, ha. Sa pare kena? 28 kjo. Hajde me shku. U, sa një të i kështë për këti. O, që kjo më besoj se është i fort shpe. Mim është. Si ai tjetri. Ta shumë mos është i fort. Me e ba upgrade. Prit me ba upgrade pak. O, for 1 trilion për sekund shpe i ban. Prit me ba 1 trilion për sekund tash. U, 1 trilion për sekund shpe. Hajde, në na ban pak pare qëtu. Hajde në shkojnë edhe nërë ta shoh mi Mujna me ka përci prej këtij. Ja, i shoh speedit s'pojnë ato ikë shpe. A ka na një të fort këtu. Shki shpe La Grande. Ma i forti këtu. Hajde. Ku me vënu qëta? Qëtu. Prit shpe ta shamujna me ba upgrade. O, sa parë është të na lip. Shqipe hajde me shku tash atje dhe ta shohmi edhe mujna me ba rebirth. U, për pak shpesën së në ikëm me shoh speedit këtu. Çfarë mujna me marr, çfarë mujna me marr. A mujna qëta? Ja me Robuxa. Mo glitch. Hajde me ban qëto rebirth se s'është në duft. E bam rebirth. Hajde shpe me shku, hajde 215 në të shku. U, prapë së në ikëm këtë i bej. Mas, cilin me marrë. Qëta me marrë shpe 100 milion. Hajde, hajde, hajde. Me ba upgrade. Prit ku me vënu qëto. Pe bajnë edhe upgrade. Po bajnë upgrade sa të mujna me ba shpe. 700 trilion për sekund. Çfarë mujna me ba tash, s'po kena pare këtu. Me ba qëto spinning, po s'është në u duft. Ah, s'po kena shpe. Prit mi marrë parët edhe me shku. A mujna me blej nëjse. Ta, një vetëm edhe hajde i kom shpe 216. A mujna me shku. U, e ka përcim shpa i speedin. 5 milion. 37 milion. 72 milion shpe. IShowSpeedi. Njësoj si ai tjetri, po vetëm ai është me një mutation tjetër. Nuk e di çfarë ka shpe ai tjetri që na i dha ai djali. Me vënu qëtu. Edhe po bojna upgrade sa të mujna me bash. Sa është si ki tjetri këtu që e kena. Kështu që po bojna upgrade sa të mujna me ba. Hajde, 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 hajde. Hajde shpe me shku prap, aj na bojnë të shpe qaj brainroti 3 trilion për sekund e bam up, oh, në zube ky. Pse be ky? Oh. S'po marrim asgjë shpe. Po kthena prap me ba dhe pak speedin, nuk e di pse. Se s'na la me shku shpe. Po orë të ka përcy me atë IShowSpeedin, tash s'mujna me ka përcy. Prit me ba dhe një. Hajde tash, 217 atu e kena shpejtësin. U, për pak shkum të ki në fund. Pa, për e çfarë na jep atje në fund. Ka nëjse të fort këtu. Po këtu ma dopt sa atje. Sa janë qëtu? Ka 100... O, 1 trilion shqipe po na jep të që atje. 1 bilion për sekund pa me ba upgrade. Pa, shqipe. 20... 20 rebirtha ka na maxi shqipe. Që të marrë mi pak pare dhe ta bëjmë edhe pak speedin. Ta shohim a, a mujna me shku ka atje te fundi shqipe. U, shumë është të na li pare. Sa t'ja mujna me ba dhe një rebirth. Hajde me ba 218. E bam edhe dyna dum për me ba rebirthin tjetër. Hajde me shku të shohim ja mujna me kapërcy. Sa për tash speedin s'po mujna me kapërcy e. Këtu ma të fort që po ka. Këshyre sa të fort ka. 133 trilion. Milion, sa tash trilion. Hajde me ba 7 herë upgrade se s'po ka tjetër. Ta bëj këtu e qaj best. Hajde me ba. Hajde shpe me shku. I mlodhëm do pare, e bam speedin, e bam rebirthin. Tash ta shohim. Ja, s'pa mujtë me shku të bilioneri atje shpe. Këtu s'pas ka asë një sen mirë shpe. Vetëm që kjo është speedi për marrë me qëto. Ah. Pastaj se videon tjetër shpe nëse e doni e bëj edhe pjesën e tretë me shku ta në fund atje. Me vënu qëtu IShowSpeedin. Kena tre IShowSpeeda shpe. Me ba edhe këto upgrade sa të mujna me ba. 2 trilion për sekund. Vetëm Diamond Mutation që po është no duft. I kena Candin, Diamond, këtë Goldin e normalin e kena, vetëm Rainbow e Diamantin se kena. Shqipe unë në qka du me përfundu, nëse doni ma shumë video me këtë lojë, mos harroni me bë like, subscribe, të lëni një koment, ky ishte brainroti ma i fort që e mora, shpe që na i dha i djali. Kështu që shihemi në video të radhës, ju rujt zoti, bye bye.